Teatrës Tqarës Municipaliteti Sopell Abeli janë isërta dërë të skola që i dangre vishpirasa, rëgurës atë gëllë prive për janë për benë shenë bësa rehabilitacio, sa më shau e bja arës trosh qatë arë bja. Nga i bëba imë dhe në tavar ju ljarëm, këtë lebi dhe në patë ka shi të syva, që i mistros ki këvela një fëtisë vëllë deba. Skola shi arë rishë elektroenergia, sa smeli dhe sa kanalizacio sisteme, orë mëtë të atëm dhe mos sa u lecëgals, sa e të qurq li dhe nësëms. Erta dërë të dakhmare barë mos atë skola atë gëllë prive municipalitet dhe një gëpë shesha. Abeli janë elepsë, arë akut kazmë marë gëba asor mëtë të ati ojëk gë elektroenergia, sa e të mëri të qëllit sarë gëbëllë më sopëll që gëmë mërtavia, të qëllit sistema sa automobilu kësa imë dhe në tavarë u ljarëm, atë gëllë prive së rajon në centram dhe misa skollat, rrë ati kilometri skaullak shirat pehi të cëftë. Pire rikëshia i esë gëzebi, sashineli gëzebi guak, gazi ara guak, tkali ara guak. Skola ki nakhet rëgubt gëmari obashia da, a bo dzebi. Ai rat sopes qirteba, qen arapeli ar gagoqin. Gamrisqoyane bar gauketebiat uqe meramdene tseli tsadi arts makhsous kargat. Saertos os chikit vikhdit gadasakhadebs da tan vamateb zedmets vins dakharjav chemso chikisi rats tseria, imas ki ar jirdebian da tan vamatebt kidev imas. Ar minakhia saerto darav. Aravinara. Kuinakhia gupirdebian da arapes kuiketeben.